Fatos Nano, lider historik i Partisë Socialiste, si pas jush, është e mirë të bëhet president? Po, për mendimin tim është shumë e mirë, sepse në kohën kur ai ishte kryeministër, këtu në Shqipëri gjithçka ishte më mirë. Kështu që unë jam pro që ai bëhet kryeministër. Ju mbani mend periudhën e kryeministrisë Nanos dhe thoni që ishte më mirë çdo gjë, nga ekonomia apo nga gjë tjetër? Nga ekonomia, flas. Nga shqiptarët kishin më shumë për të ngrënë. Sporta ishte më plot atëherë. Dhe çmimet, kur është sporta më plot, janë dhe çmimet më... Po, po. Okay. Opinioni është pro që ai të... Po që është i Partisë Socialiste, nuk do ishte mirë të ishte i opozitës? Jo, mendoj i Partisë Socialiste më mirë. Ok, i kanë gjithë pushtetet, mos haro këtë. Nuk ka asnjë pushtet opozita. Edhe partinë e kanë ndysh. Po, e vërtet, po unë mendoj se është më mirë, sepse nuk jam simpatizant i PD-s, edhe mendoj se kam bërë që kam bërë deri tani, besoj do bëjnë më mirë, nësa do të ndrohet, do filloj gjithë që kanë dhe para. Ok. Të falenderoj që sot e mendimin tonë, dhe kur vinë tri është gjithmonë më mirë, se një pjesë e trive po mendojnë të largohen, ne e kemi edhe me strisha, mos u largoni nga Shqipëria, ndryshoni realitetin.